dashi. Nëse kohët e fundit jeni përballur me një situatë vështirë në çift, sot do të shikoni gjërat me qartësi. Situata do të fillojë të stabilizohet pak nga pak. Beqarët do flirtojnë pa pushim, por do të kenë mundësi vetëm për aventura kalimtare. Në planin financiar do e dini mirë çfarë hapash të hidhni që situata të mos përkeqësohet. Demi. Sektori dashurisë do vazhdoj të jetë i mbushur nga yjet gjatë kësaj dite. Do flisni hapur për gjithçka me partnerin dhe nuk do të keni asnjë kontradiktë. Por beqara do të ketë takime premtuese të cilat nuk duhen humbur në asnjë mënyrë. Në planin financiar do të keni disa tronditje të vogla. Shpenzimet duhet i paksoni. Binjakët. Fal influencës shumë të madhe të Plutonit jeta në çift për ju nuk do të jetë e qetë. Do të keni ide të ndryshme me partnerin dhe disa mund të shkojnë deri atje sa të tradhtojnë ato që keni në krah. Beqarët duhet i marrin gjërat si t'ju vijnë pa kërkuar asgjë më ngulm. Ka mundësi që buxheti juaj të fillojë të përmirësohet nga sot. Gaforia. Të shumt do të jenë yjet që do të krijojnë turbullira në jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Lidhjes suaj do i mungojë qëndrueshmëria dhe do të keni probleme të mëdha. Beqarët do të kenë pak mundësi të takojnë personat e duhur. Në planin financiar ka ardhur koha që të ndiqni një strategji strikte. Luani. Ata që kanë pasur zënka me partnerin kohët e fundit do të pajtohen gjatë kësaj dite dhe në mbrëmje do të kalojnë momente më të bukura. Yjet do të jenë gjatë gjithkohës në anën tuaj. Beqarët nuk duhet të besojnë të gjitha atyre që do i ngacmojnë sot sepse do të lëndohen. Në punë nuk ka ardhur ende koha të marrin vendime të rëndësishme. Virgjëresha. Kur bëhet fjalë për ta mbrojtur dashurin tuaj dhe ato që keni në krah, ju jeni mjaft luftarak dhe nuk toleroni as pak. Sot do të tregoni këtë gjë. Beqarët do të ndikohen mjaft nga hëna dhe nuk do të kenë as pak dëshirë për të bërë njohje të reja. Në planin financiar ka rrezik të përballeni me probleme serioze. Merrni masa. Peshorja. Diskutoni hapur me partnerin tuaj sot për të gjitha problemet që keni pasur në çift. Me qetësi dhe maturi do të zgjidhni gjithçka dhe do të jeni më optimist për të ardhmen. Beqarët do të kenë disa takime, por fal tyre mund të lindin vetëm dashuri kalimtare. Planetët do të jenë në anën tuaj në planin financiar dhe do t'ju ndihmojnë ta stabilizoni situatën. Akrepi. Jo vetëm që dita e sotme do të jetë shumë e bukur për të dashuruarit, por edhe pasioni do të jetë i zjarrt. Pas një periudhe të qetë do ripërjetoni emocione pambarim. Beqarët do të kalojnë një ditë të zakonshme dhe sërish nuk do e gjejnë personin e ëndrave. Nëse ju dalin probleme në planin financiar, nuk duhet alarmoheni. Zgjidhni me kujdes. Shigjetari. Neptuni do të ndikojë më së shumti sot në jetën tuaj në çift dhe do të kalon një ditë mjaft delikate. Mos kërkoni të impononi mendimin tuaj për gjithçka sepse do të përballeni me probleme të mëdha. Nëse jeni ende vetëm, edhe sot do ta keni të vështirë të gjeni ato që kërkoni. Në planin financiar do të bëni çmos ta mbroni sa më shumë buxhetin. Bricjapi. Dita e sotme nuk do të jetë e favorshme për jetën sentimentale të çifteve. Ka rrezik që disa dhe ta tradhtojnë ato që kanë në krah dhe më pas të japin fund lidhjes që kanë krijuar. Kujdes, mos u ndikoni nga emocionet e momentit. Beqarët edhe pse do të kërkojnë shumë pak, nuk do të gjejnë personin që ju përshtatet. Financat nuk do të jenë të këqija. Përfitoni. Ujori. Sektori i dashurisë në çift do të shkojë më së miri gjatë kësaj dite. Përgatitni një darkë romantike me qirin dhe muzikën tuaj të preferuar, nëse doni që t'ju duket vetja si në ëndër. Marrëdhënia beqarëve me personat e seksit tjetër nuk do të jetë mirë. Edhe sot do të qëndroni vetëm. Në planin financiar situata do të jetë e qëndrueshme. Peshqit. Ditë përgjithsisht e qetë do të jetë kjo sot nga për të dashuruarit. Duhet thënë se do jepni më shumë rëndësi komunikimit dhe do i zgjidhni disa zënka të vogla që keni pasur. Beqarët nuk do të kenë fat dhe do ju rëndojë shumë vetmia. Financat duhen menaxhuar me shumë kujdes dhe maturitet.